Но кога експериенци, ќе закошме дај да лајконети, при моменти че кој не продължаваме со дружно на 10, на тека е скот. Во тоа веќе кај не кој од кадри кој го нондор тумија тим лајте за пријателер, што е да шум джаре тим дружно, е да и па групе тим дружно, та ентузијазми, та музика, та енергис, Ela është e mirë. Ekipeve më hershme në Macedoni, që ne kur promovoshim karjera, ta asilëshin, kur si që erën e tyre, ta bëshin dy rejthe, rrët salës, edhe mas e ushë, në gëtë që në shumë. A më sot përkun si e nërë? Si e më përkun? Për shkak se motivimi vetëm emocional, edhe mos me kry punën, është Marja përgjësis e mos me këpunë në shumë shumë rëmë. Dhe tash, maj sukses shumë në botë, për mënyrën me energji me rëmi, është Matushka. Andreas Matushka, karjera 8-1. Dhe posot Andreas Matushka është në rëmje klirë, kështu, dhe veç prejtë bu përplasë për toke, përshka kjo seriositetit në bëzisë, kjo bëzisë shumë seriosë. Dhe se motivime i ujtë, në grejtë, me punu dhe më bëma dhe në marë seriositet, është në rregull. Nëse vetëm e keni motivu pa rezultat, atëherë është e kohë se e lëni përshtypjen të tjerë në pamendje, se më shumë të keni bërë zhurmë, të pyesni ku janë këta kërkon, atëherë zhurma flet kundër jush. Më po merrni përgjegjësi të madhe për sukses, edhe diçka. Që sa është pasha e madhe. Në të shkoj, ku së më shifën as durë, piska sa është e mundur e qesë Kërë janë krejtë njëzit, thëmë, në kërë i shëtësim. E ta është, demonstrimi i zhurmës, ku ka t'i kusht tjetër, është demonstrimi i forcës. A nësa a janë bëkjetët në sukses, atërë një pari. A mëzbosi Matushka, mëzbosi ata që mësioshin në fillin vitin 2012. Rëtë salës, a unë i thëshë a zokë, t'jo serios o kjo? Për e këqyrë t'i punën tonë. Kështu që nëse energjia pozitive kundërzohet me energjia rinore, kundërzohet me sukses, atëherë është... Kështu që po bëni përgjësivisht për të ditë. Sëtër majicat bardha, konga, ato përgjësivisht përgjësivisht. Edhe... Kështu që të dini se po e firni përgjësivisht, edhe aje përgjësivisht kërkon në antini seriositet. Në tërë në punë, a me jo ditën e fundë. Gjatë tatë mundë. E tash, kajera që i bëtë mujnë e kalunë, ku shka me vërtetu kërë? Kismet. Njëtët. Krejtë. Krejtë. Me kismet, me kismet, me kismet, me kismet. Po. Minimum ka një kajerë më në manalt, atëre me kuptimin, ma në në vend të ju thirë, dhe më hajtë e këna nishtë. Po. Kili kujdesin vend ku ka, për shemë, dhe publik tjetër, më së më qenë pëngjesë. Okej, ja fillëm, a në qizove këtë. Atërë, daj, prejtë. Ja, ja. Okej. O. Do në dje, diskutum për matësine, idesë dhe biznes. Diskutum për forcën e biznes. Diskutum për fotografinë e madhe. Diskutum për pa funcine biznes. Diskutum se këtë biznes, ma e vopë, s'ka profit. Unë nisëm prej njeriut të parë, për mes parëve edhe s'pikun kretë sistemi. Edhe thamë se perspektiva e maj vohë është pa kufi. Do të thotë, asë një herë s'kena me përjetu 100%. Pse? Ka qenë 1% i kësaj që e kemi sot. Sot është 1% i asaj që të da kemi 25, a 25 do të jetë 1% i 2030, 2030 1% i 2040, përshkak se bëhet fjallë për komplet sistemi që do të hargjim nivel të potë nëmë. Ta është bëhet pytja, pse dikush është i sukseshëm, dikush është i pasukseshëm. Pse për diken sistemi është ideal edhe bënë kajera të nartë, pse dikush nuk bënë kajera të nartë.
Edhe nëse është sistemi variabël që dikush bën sukses, valla është problem platforma ose sistemi, apo është problemi diku tjetër që dikush nuk bën sukses. Çka mendon? Diku tjetër. Problemi diku tjetër. E tash, duhet ta identifikojmë po është problemi që jemi të vetëdijshëm për vetveten, formulën e menduarit, që atë që ne dëshirojmë ta marrim si sukses, po që se kemi pengesë të vogël ta bëjmë atë kësimin që duhet. Do të tash do të flasim për mekanizmin që secili prej nesh ja ka dhënë Zoti për me qenë ekstra i suksesshëm. Dhe nëse keni mega platformë dhe shfrytëzoni mega mundësinë e mbrëmshme që keni, me fuqinë e mendjes, atë rezultati është pa kufi. Për këtë që do të flas, unë do t'ju vërtetoj përmes hapave të mi, unë shka më ka ndodhë gjatë rrugës time, unë si kom qeni sukseshëm, cilat kanë qenë sfidat, qka është dashme të i kalu, edhe cili ka qenë momenti kyç, ose momentet kyçe, që me ndodhë sukses, në kontinuitet. Edhe qka ka cili ka qenë e ushqimi mendor, shpirtnor, ushqimi mental, për sukses. Kjo është një. E dyta, këtë kjo që mund ka ndodhë që atjetës. Sidomos prej 2012 deri sot, vizavi këtë biznis, e mbështetur prej asaj që e thonë autorët, e mdhej, që kanë mbledhë dijet prej filozofit parë, prej Sokratit, e deri sot, në temën pse si një njeri duhet me qenë i suksesshëm dhe pse dikush është i suksesshëm dhe dikush i pasuksesshëm. Dhe mundona me kap atë. Për shkak se s'ka dilema se biznesi është shumë i madh. Tash puna si ta shfrytëzojm atë platformë të jemi suksesshëm. Platforma nuk njeh gjini, nuk njeh përgatitje shkollore, nuk njeh kur far dallimin po. Ajo është gjithëpërfshirëse. E tash do ta kapim momentin që shumë autor në formën e vetë e shpjegojnë. Por dy skema, të them, ose dy forma që me dëpërtu të ju ideja, janë kryesore që jetë me kuptu në mirë figurative. Mendja njeriut, ka dy dimensione. E ka dimensionin që Brian Tracy e qunë topi i golfit, e që është mendje vetëdijshme. Do më thonë, kjo është mendje vetëdijshme, edhe është mendje pavetëdijshme që aje quen topi i basketbolit. Kjo është vetëdija, kjo është nën vetëdija. Ta shprehim në funksionin e organizmit. Qarkullimi e gjakut që ndodhet te ju është proces autonom. Proces që vetdia nuk e kontrollon. A mundi me ndalë qarkullimin e gjakut? Primarja? Domthon ka procese që organizmi kryon. Çfarë procese janë ato? Në qarkullimin e gjakut. Në një qelizë ka me miliarda funksione. Në ind ka me herë miliardat. Në këtë organizmin ka me qindra miliarda, mija miliarda funksione. Kush të regullon ato? Truri. Vërdia. Ato e regullon inteligenca e pafund e zhvillimit të qelizës dhe organizmit. Dhe ajo është proces që ne nuk mund të kontrollojmë. Në kuptimin me ndiku për me qenë ndryshe. Ne mund të ngrisim nivel në atë funksionimit, ose mund të shkatërojmë, do të vërtetojmë përmes shembull. Do të thotë, me vetdije, truli i vetdijshëm na thot, kur e kalojmë rrugën, domethënë kur kalojmë rrugën, edhe ka zhurmë, ka vetura. Edhe pse nuk bëjmë hap kur ka vetura. Për shkak se truli i vetdijshëm
Kërë që informatën të nënvedia, menja nënvedia e procesën mendimin shpejt e shpejt, me mija informacione, sa është rezik për organizmën edhe ne bëjmë hapë. Mra, edhe është proces që ne së në kontrolojmë. Ajo ndodhë. Në varsisht, qka këj tru i vedijes e ushqenë nënvedia, gjatë tërë jetës, suksesi ose rezultati ndodhë në botën që ju e prekë. Ta shërë. Në momenti kër ju mbjellë një farën në tokë, ose kër mbjellë të farën, mbjellë të farën dhe e ujtëni. Sa miliona procese ndodhë në tokë për me zhvillu atë farën? Mrenda, në tokë. Për shemë në këtë moment, në malet për rreth, edhe në liqe, për zhvillohet jetë. Sa tërnë gjelbrim, për peshonë sa kodrat e liqenit, rreth liqenit, topit e strukës. A e kontrollojmë atë proces? Kush e ka regullu? Natyra. Natyra, zoti, inteligjenca pa fund. Është proces që ndodhë, me miliarda funksione ndodhë. E njëta ndodhë edhe në organizmin, me trurin e pavedishëm. Mirë po, truri i nëvedishëm. I mundësëm gjithat mira që në mendja e vedishme mundët mi të shiru. Edhe mi akceptu. Që shembu tjetër? Në momenti kur në gjizet embrionit, të gjinia febrorë, a e kontrolon një rritjen e fëmijët embrionit? Kush e rritë? Miliarda procese që ndodhin në funksion, ajo smundi me ndiku. Por ta mendojmë kështu, nëse keni mbjell farë, dhe se keni ujtë, qka ndodhë me atë farë? Kamu farë. Nuk arri që funksioni universal, rregullat universale, me ndiku për me ujtë. Nëse nërën e cila mbetet me barë, nërën e arshme, nuk ushqehet, mentalisht, nuk ushqehet, fizikisht. Çka ndodh me embrionin? E ndërpren funksionimin normal, nuk e le universin me ndiku. Truni i njeriut, pjesa nënvedishme, ushqehet nga truni vedishëm, edhe çka i sugjeron? Atë që e mbjell, ajo rrit. Prandaj, çdo mendim që ndodh këtu, të truni vetishëm, çdo mendim, rezulton për mes trunit në vetishëm në rezultat që nëse ju e prekë. Unë, vitin 94, u takova me tre vëllime një autorit Dale Carnegie, Psikologjia e suksesit. Zdia keni pas e ka randoraj ato tre vëllime. Dhe i kom ledzu e mbaj mend vendin ku, në malë zinë ku më vërë. Krasat i libri, më ka randor libri Fuqia e nënvedijes. Fuqia e nënvedijes. Edhe unë ka tërë kërë kom ledzu, kom qenë 1994, 1694, 32 vjeqarë. Qysh e kom ledzu, qashtu e kom apliku. Qa dhe të njëmë? Thëtë, vedia është i Zoti. Pronari. Shefi. A nën vedia është themi sluga, argati. Shërftori. Edhe thotë, qka të thotë shefi? Kre qka të thotë shefi? Kre kre. Nëse dojnë me qenë karjera 8, qka dojnë me bo? Me hy bank. Me hy në bank. Me hy në bank. Kjo banka e pa funde e arritës.
Mi po mundet me dëshiru, ose me fut, nëse nuk ja bëjmë hyzmi. A është njësë që punë me mbjell, e se kemi ujtë. Nuk e kemi kultivu. A fuqin e ka? A jo një farë, me miljarda farë a ju. Me mbjell, e kemi rezultatin jo një drug, po një marë. Jo një marë, po shumë marë. Jo shumë marë, po multi marë. Fun s'ka. Etash. Thot, a këta autorë thonë kështu. Kuri një qenë, kuri një vetë, mundësish me qenë dhe tërë, dhe në para gjumit. Po, gjeni fjallit e juja, që jenë të lidhëna me emocion, me dëshirë të furë për me arritë atë qëve, edhe sugjeroni në nënvedije se nënvedija është e hapur në ato momente të qëtësisë. Jo kuri një një të kryqë, kur ka gjumë, kur ka komunikacion. Po në qëtësi. Edhe ju qka, e imaginoni fotografi që du të më ndohë nesër e që është dëshirë shumë e madhe ime. Edhe shka bëni? Ja qëni porosin kujna? Shërtorit? Njësoj si kur kur e kini mil farën. Për shka këse i momenti kur ju kini mil farën, ku që ka marrë procesin e ndorë? E ka marrë universi i pa fundë. Universi atë nësa ka galaksit shumë. Një yllë që ne shohim sot që është ndritë, mrami, natë. Para 10 milion vjetëve është njës me dritë të asot e shohë. Qash është i gjatë? A shpecia dritës është? E dini së është? Dhe s'ka fund fuqia e universet edhe galaksinë. Galaksinë që s'ka ma qinë që sot dikush e kari. O si kur me shku prej tujtë në plash për universin për galaksinë. Njësoj është edhe nënvedija. Nënvedija është e lidhur direkt me fuqin e pa fund të ngjarjeve që njerëzit e ndodhin. Etash, nëse mbjell një therë, çka dhe? Therë. Hajde ta mendojmë. Çfarë sa mendime neve na kanë në kohë? Edhe ne kur bimi me botë gjumë, nëse bimi me problem, me çka më zgjohemi për gjumë? Problem. Ti ke problem. Plus ko bëgjë. Edhe minus sukses. Do thot, ne nuk kemi kultur, mehanizm, për me ushqy, me vedirë. Ama, njerën i vesh. Nëse ju nuk e kini farë, nuk e kini materë, nuk kini qka me mirë, shka me të të të? S'kini shka u indi. Nishta, kur gjo, thot kjo majë. Dhe kam su një fjali, nishta. Kur gjo? Zero. Por me ditë çka më mbjell, ose për me pas çka më mbjell. Çka do të bëj me vetë? Çka? Me ushqy me çka? Me dije. Vetëdia kërkon formë, për shembull, për me kërku diçka. A do të më thoni fjalën? Hajde thuni. Thuni fjalën, hajde formuloni fjalën. Dhe pas kulturë të formulimit të fjalës, çka po duan? Dy sende thotë mbrajtësi me rëndësi. Thot njerëz dhe kanë problem, nuk dinë çka donë. Edhe le që nuk dinë çka donë. Po nuk marrin përgjegjësi për atë që donë. Është vetëm dëshirë. Ha, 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 muzikë, ha, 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 kjo është një vetëdije. Kjo është... Mund me kërku me miliona kërkesa. Të fokusume për arritje. Edhe funksionë, do të trekoj të vetë vetje. Do të nisi prej ditës së parë, mund të nisim edhe ma herë. Që shumë në komunë shqyë? Ti është në komunë shqyë? Kur e lezova fuqia në vetëdijes, edhe kur fillova me mbjellë në vetëdijes, më në besësha çfarë që shkrunte, nuk dyshoja se lene këtë punë se ky veç po fletë që ashtu. Ata autorë që unë i kom lexuar, dhe ju që i lexoni, që i keni, kanë dalë prej 200-300 vjetë eksperiencë, më sëmë dështë edhe 1000 vjetë. I kanë mbledhë dijet edhe kanë sublimu në një libër, saktu. Ky libër nuk është kriju, që për ta shkru një libër duke një lexu minimum 50 libër. Ama këtu nuk janë 50, këtu janë 1000. Dijen që janë mbledhë, edhe kanë ardhë në këtë formë.
Okay? Edhe kjo është ka, kjo fara, që unë e marë, e shtim kokë, e përmes kokës, përbet dirës, truritin, e fusë kokë. Në nëndër dirë. Edhe i thomë në njëzit, realizohë. Nuk e di ku të realizohë. Nuk e di formën. Ama, realizohë. Du të shifë një shepët gjatë jetës, që ka ndohë. Edhe në fëndova me bo gjumin, thuni, shprehuni për sumat e juja, parave që do nimi pas. Kush mund t'ja që dhënë, cila ka qenë suma ime parë që kumë shtinë kokë vitin 94, kur e kumë fillu me sugjeru të nëri për suma? 5 milion. Sa? 1 milion. 5 milion. 10 milion. 10 milion. 100.000 euro. Sa? 3.000 euro. 100.000 euro. 100.000 euro. 500.000. 500.000. Pjetër? 50.000. 50.000. Let me mark asa, let me mark it. E jo kjo tregoj të ashtu. Pinqa saj dite. E diri sonë. Kur bime flekë, dhe të qonë. Po dhe qonë e dy herë. Për pako që është a një herë, të është dy herë. Peshika, prostata. Miljarda, miljarda, miljarda. Miljarda, miljarda, miljarda. Qonë, bime flekë, po. Pse? Qësi, terë, në vedia, nivel, pra më, është fas në mes gjumit, që këtu ja? Asë në të respost. Jo, jo, këtu mrenda, ku këllon, tash, është qëtësi absolute, ku e pranën, është e hapur në vedia. Po, e tash unë ato këmë rrujnë vetë vetë, se me pas tregu, njërës dhe kështë dhonë kë, pas ka lujtë. Pas ka lujtë. Miljarda, miljarda. E 94, që të regoj, para 94, 94 gjendje ishte pak maj mirë, po kur më ka një fajza, ma se ati sa më të dhe unë zesha pavarësi, ti më ndolla për shpisa, më vetë kumë da. Edhe s'kumë da është kufar në dikë. E dhe mani histori. Kumë dalë me qëra, shpia madhe, tre vetura, unë kom dalë. Edhe në karë puna një ves, edhe një banane me able vajzës. A blet një vajzë, këmi ndëgju në herë. A këni blet vish një vonë, pas në... Jo, jo. E unë e ku blet. Një vonë dhe një banane. Më kujtojt një vitri, isha në dilemë, a me marrë, da më thonë, a me mbush me shtu trezën, apo me marrë dishka vajzës që kom u gëzu. Po, ju vendosë për emocionën e vajzës, e kom lënë trezën mongu. Ama unë vetë e kom kërku që atër, pse? Pse dojshë me dalë pi zonës konforit, ku tjetë ma caktojshin mu, cilë me tur me vozi, kur me dalë, qka me hongër, qka me vo, sa do që unë i dojshë apërët, thash joja. Edhe ma ne kom kalu, rrugën, e rëndë, dhe tashtë. Bleni vo, bleni banane, a folësha me grunë, thesha, kena me pas këto, kena me pas këto, kështë që kom këshirë pak jeshit? A ma së vëjshë me interpretu, ajo mendja saj, ma ne është shprej, mendja saj, kë, ne përkëshyri me mbyll ditën, jo në mujnë. Kë më folë për... Jaht. Po më folë për, për, a be, a di qëfar, qëfar onda? Se nuk përpudhët, kërkëm neqë. Mirë kje kërë martonë. Ha? Shka gjithë. Jo, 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 seriosisht, shumë jam serios, ju të regoj të amam, ju më një kuptu si doni, është ma dramatike se sa që unë me të regoj. Shumë ma dramatike është, shumë ma emocionim se është. Mirë punë, edhe ta shka ndodhë. Kom dru, do më dhëmë, 4 baneza me qera. Edhe kudo që shkojsha, jo ma shumë se një vjetë, ditë këti shka, fajle këtë se, pri, e ka ndodhë më bajtë me tesha. Prishën ato, kur bërë tërë, ka tërë, mo aty e s'kini as... Gërëz, gërëz. E tash, ku shkëshë e më rëbjegun, e tash vich meditojshë. Po që me vetë vetë. Po, ata njështë që më kanë konë, ka thonë kjo... A mon e mirë, se disha qysh, a pon isha... Do më nënë, isha në fazën kur e mersha në durët e mija procesin e punës. Ama e fillova me mgullit në kokë. Sukses. Edhe kërkoj që avashmishë. Ja, në të më thonë se unë kom pas kulturë të fort në mungëshës në nëvedijës. Kom pas e metoda shumë të anët nervozës, ku në shka kom bo. Dhe që kom mungësh me shka, me therë. Edhe i përzi. Lule, thera, lule, thera, thera ma e fort, lule asë pa. Edhe ka marrë ushqimi kujna. Lule, univerzi nuk e din,
Atë që ti e sugjeron, se kjo është shërtori. Kjo e krymë. Në momentet caktume, vedia, pa vedie, e ka sugjeron nën vedien për mos sukses. Edhe ushty proces. Mi po, që ndryshmeria në dëshirën e madhe me fasë me qenë sukseshët, rezultoj vitin 2012, kur mërë mu ideja. Thash, ku jema për parë. Edhe kjo është moment jashtë zakonisht i fort. Shqipi tash, që zxënë për i gjumit juve, kur ju kur bini me flet, e sugjeroni vetë vetës, se do një mu që nesër në ora 5, në mëngjes. A mas kini orë, a ju ka ndodhë, me dhe pas dhe shirë 5, edhe në 5, i qenë një sytë. Kush ju ka zxënë? Vedia. Një dorë e kvartukshme. Qo? Qo, vëndë. Pse, ti shka ke bo? Ti e ki rytmi shërptorit, nëra 5, dhe më qumë. Ama nëse si afut një 4-5 herë, kësë merë vesh, shërptorit. Ama është e lidhën shka, nuk e dit, a është mirë ashtesh. Që për të regoj, ndikë është shumë kështu, njëri që frigot vdekis, i frigot vdekis, edhe me ndo si ka arë koha e dekis. A ti që një shdes, në gjumë? Kur fuqia vedijes është nivel shumë tu, për shkak se ka sugjeru shumë shpesh, pa vedi, me vedija thotë kjo përdo me dek, u në dis. Më mërë që më vedam, dhe zoni, autor të më kushës më të prive vedijes, më vedam të vedam se ka ndonë. Edhe kur filloj procesi i lajkonitit, unë e kujën fiksu me vedijen tim. Miljard. Prej ku e ku kërku? Prej vetës. Prej shërptorit. Dhe ka heqa? Ka heqa shifshat të heqa? Besoni, me ende s'u merë. Shkon pushin, me merë apartmanin nëmër 8. Ti nuk e ditë cilë, shkon të që nëmër 8 është pilot. Dhe hanë një. A ju ka ndodhë ju me sugjeru me dash një vetur shumë bukur, ose me blej veturën, e ma dhej me dalë parasysh krejtë që ato veturën. Se? Se ju ta shkundoni mi pa, përshkak se ju i keni sugjuru, i keni blej dhe ma dhej, vitë shirë një qasit. Edhe unë e teqe, gjithë mund, gjithë ka teqe. Besoni, tu vëzit ta shot te teqe. Ta shosh, do mërë dalin numrat elektronik, edhe unë ta sjoni vetishëm, bedaj vëzis me autopilot. Edhe një më më caku me këshyri shvecin 8-8-8. Pove? Po nëse sësh 8-8, orën, përshemu dhe shef, po harqohet bateria e kësaj, kur të ashtë 8%? Më nxes edhe marrë shok, a më ka fëtu dikush, edhe më ndër e mbjulli 8-8. 8-8%. A në të marrësh? E thyrë, e thyrë suksis, efton suksis. Hajtë a këshyri me shka në pushim në mendin kur hy, me ankesa, me pak nëtsi, thot, rronë bre, nuk mujë une. A thuni fjallë, nuk mujë që Gjerman, kur thuni nuk mujë, pi tokë fjallëshit nuk mujë. Thuni li Gjermani, përse një polisit nuk mujë, thot, kadar, ik, pi këti, kadar, kadar. Në morë në të bashkë. Ta shyre, qka, nuk mujë, nuk mujë, nuk mujë, nuk mujë, edhe kjo është thot, kjo është, nuk mundet. Po vetë, kjo e ekzekutan, kjo ma ekzekutive nuk ka mas. E bukra është, se mu i me ndru këtu, për me ndru këtu. Që është e bukra. Për që ta po flasë, me qene pa ndryshushme, se në lëviz një, qatë, sa e njeni. Në që e sigurni. Ta që na mu i me folë teori, truni kësi, truni asi. Funkcionon në bjërë perfekte. Ku shkova në Monako, mu se disha qëfar vlerë e ko. Majtë Mirjeri, karjera 8-2, ishim në Macedonis, prezidentat ishim në Sërbis, edhe dy ishim të Estonis. Edhe thot, pëse pësili i kështu, në tash, që shë pësili e mene? Tha, tash, shprejem kështu, pa dash me nëshmuazit, si kur e këni po rëmë, darë së mësët, njësër a kanë me hongër,
Që pranë korn jam, ku shkoni pranë korn, ju dini qysh mos jel. Se dini regullat e luës. Dhe të është një hutum, a e shef se një hutum, kjo së është i vendishën qëfar vlerë e ka. Edhe në uli, tha ju vlerat asetet që i kini, vitin 2028, 2018, për shonë një miljardë. Tha ti 2.4, ti 3.6, ti kështu. Shka 2.4? 2.4 miljardë. Ku pishekri? Ma dhe unë më kujtu, ka da se 94 në fillohet me tonë miljarda, miljarda, miljarda. Një po kom folë për shka? Për të armën. Tash, ju në hudhën të armën, ku më besu fort edhe pëse u konë shumë cakinar. E ma ndhe ju këthy në tashmën, shka kom bo? Ka da, ka da, tu i dhonë vetë vetë zërë me realizu shka forën që kom jelë. Nesit pra, edhe një moment u po te që atë 3 vjetë zotin stagnohën karjerën 4. Kur stagnohën karjerën 4? Kur unë ndërpreva me ushqy. Pse? Thash kjo më shkom vetë. Qërë ka me punu, unë s'ka nevoj, filloha ma pak me lexu, po, e rita me. Edhe shka ndodhe? U këthy procesi mas. Hajde ma dhej! Erik Bojnë. Me pason t'i kushetër, fizikisht isha më bërveç me ta. Ma kur thët njëra t'i mbim, s'ki së mrim. Dy shumplaka, njëre të baba, a pa shpoja në të ure. E shka bona? Hajde ta shprim fillimit. Me u këthy në gjojnë. Ja. Por më shkun ka jetë tjetër. Edhe verës, verën e ati viti, ngusht. Ngusht, kur krejt njerëzit jenë në bërë në bërë në karjerë në pas. Dhe pushime në bërë në karjerë në pas. Ma ndihë po karjerë 6, ma ndihë po 7, ma ndihë po 10. Ta është për 8 nishin, a me aftonë vetëm kjo është qëmë? Jo, do të ma shumë. Jo, shka po bëjtë ashtë? Ta është rezultati që dhe këtu, në më rezultati, po e nga, rezultati. Shka po? E marë ta si shkollë, kjo të regon, kjo rezultatë në qënë të libri duhur. Ose më qënë të njëri i duhur, të autor i duhur. Shka për në e autor? E mush vedije, vedije është ma e mush të shka? Dinë ma mirë më kërku? Pi? Shërptori. Edhe kjo proces. Shqipëni tash, unë kom qenë i lidhur me një person që ka qenë intelekt të jashtë zakonshëm në dinamikë tjetër. Dikush për është e njerë. Kër e marë në politikë, unë kom qenë afër një personit që sot sështë moj gjallë Arben Gjaferi. Kush me ndonë se ka qenë intelekt par excellence? Arben Gjaferi? Po. Dhe më thonë, par excellence, unë jëmë dashuruj jo në partë, po më ka tërheq intelekti i jashtë zakonshëm i tim. Andaj ku më kuptu se ai ka aftësitë leximit shpejt. Për 3 orë nimi faqe, leximi shpejt. Ekziston ai kulturë leximi shpejt dhe 90% e majtë mërë. Ana Karolina 900 faqe për 3 orë u kry. Qa si të unim? Dhe mund ka të rrisë intelekti. Intelekti, dhe mund nuk kom shku qka. Ka fillu univerzi, ku në kom kërku sukses, me më qumë ka. Ka trunat. Se të një qysh është siel puna që me qena frati. Së në spjegoj. Ama 10 vjetë këmë qenë avë. Dhe i menë që, së më karonë asë një funksion në në shkëtë. Ka dhe një këto, me i farforme zoti, që ashtu ka qenë ajë. Po, e ka dëshë. Ndrojetaj, si ndrojetaj, ndrojetet politika. Dhe shka, s'ka, këtë, lypni, s'ka, intelekti e që më përpore. Shka ndodhi? Kërkesa ime për intelekt. Pse është kërkes, shka? Dhe univerzit. Pa njërë qëdiqme, më qoj me ndëgju biznisin për i Zoki Vitanov. Që në pikpa me të ekonomisë, trendi zhvillimit votës, ndryshime që ndoshin në votë, ishë intelekt, së më me thonë si Arben Gjaferi, në labin e vetë, ama intelekt që i përmbushke kriteret e mija, se përndryshme në shepë nuk pranem. Me të mirë mund të me marë krejt, po, gjmarët i zhvendohë, si me marë me të mirë, më të në qurë banë e sërë. Zdu shef. Ama intelekt, dhe se unë të shronë në intelektin, atër intelekti i thamë ti i ki venit këto, unë e s'pëm e të mëri ty, në qëtë fasë, po du me qenë si ti. Mirë po, kërkesa që kom dëshira ime për me qenë afër intelektit, shka? U s'jelë puna, po më paracitët njëri, thakë shërë, është një biznes i jashtë zakonshëm, ti dush me ndëgju këtë, po kom e qutin i njëri,
që ti kur të dëgjën atë, do të flenë në hatër biznisi. Shkova që zë okimita, nuk më në mirësha për politikës pak, po nuk disha qëfar, edhe tha, trendet e ekonomisë jam këto, ekonomia është dinamik, në krasim e kretë ekonomista tjerë, të katedrave të ndërë, dhe që në statik, sot për sot. Shka sot për sot? Da të ndru ekonomia, dhe se na po folim. Kripto. Ajo është ndryshimi për ndohë, që ku ka shku, në brokë, blockchain teknologji, edhe e kapa, cëk, mirë po kur ka bosh bo kërkesa, kur unë e këmë sugjeru vetë vetës? Në të katën, ose në ashtë edhe para saj, zdi, në onda të fëminore, nuk e diki. Do të thotë po i kry ka punën, po ne nuk e shohë. Edhe nuk vjenë për e ditë, ti tash e sugjeron, një mu... Zbohet pas një muje, leket punë se zbën kjo në vendia jeme, unë e me thera tash ko me e mbegje. Lesa s'më bo ka kjo pun, pa mërë mërë përgojën, njësë kur përgojën njësë, a ti shka të më tonë? A ti shka do të qërëtori? Kjo përdo me përgojën njësë, unë jë presoj të shirën, ja vi njësit që e mësojnë për përgojën me pojnë doktor profesor. Kjo përdo mu anku, okej, okay, e qoj të njësit që ankohën, kjo kur të ankohën në qenë profesionalist, kampion botënore dhe olimpik në ankesa. Qa që ato e korë, kjo ligji i mbjellës dhe i korës, a mundet me darë diçka tjetë? Shemi ka shkandot vitin 2006. Vitin 2006, Abdurrahmani e ti, në ndodhe një seminar, Highmark seminar me Amerikanë. E kemi pagu 600 euro. Vish këtheni vetë vetën 2006, ose parëmë në këtheni vetë vetën në këtë seminar me paskip t'i kushtë 1600 euro. Kushtë kishatë? Për dhije, jo për mëshimë. Gjeshën e pagun, 4 seminare ka një atë, dhe 5 ishë gratis për leadership. Qështë ka të shimë? Qështë ka e njëta, por në formë tjetë. Tre kalë që ju e i kështë. Tre pika kjo që ishë. Puna, ose paraja, biznesi, dhe më në tyre. Qështë do një që? Paraja. Familja, në kuptimin familja e parë, familja e dytë, kërë i kryon një familja, njës të afrë atë që ju e ndini si familje e juve. Edhe këtu ishte besimi. Në kuptimin besimi jo religion, se religioni është, besimi është kategori që e prek universin e pafund, si besim, si kategori, si nocion, si filozofi, a religioni është qka? Religioni është i shkolla, ose ndarja, ose kufizimi, që predikimin e besimit e ndrejt si mas dëshirave drejt. Si mas e sapin vetë. I komenon voqës, jam shumë kështu. Se, a kini vetë, a ka ndonë e voqë e kini vetë që e ka thonë se diva është. Ata, shka do, në dhe popi më shonë që është dojnë. Që është dojnë më shonë? Nuk thotë unë mendoj kjo kështu, jo jo. Së përfulli për religion, përfulli për besimin. Se bota nuk ka problem me religiosojnë. Ska problem me... Do gëllë, kemi njërë që beson ose nuk beson. Religion e mëndër është vetëm kategori ma njësi shumë ma e vohë. E thotë. Thot, nëse këtu nuk jenë sinkron, thot, nuk funksionon. Që kështu? Nëse keni pare, edhe keni familje të mrekullueshme, ama ju mungon elementi besim. Po, çka ndodhë? Në momente të rënda të jetës, në sfida të mëdhaja, lëkundët edhe njëra, edhe tjetër. Themi është situatë trashëgume. Ju kom trashëgu para, edhe kom fitu jetë mirë, familje kom fantastikë. Mirë po këtu nëse nuk ka harmoni, kjo është vendoset, kjo të rekanshin suksesit, ama edhe i mos suksesit. Suksesit. Mos suksesi e zvogran të rekansh, suksesi e zmadhan, ama që shka tërë? Thët, të besimi, egziston kodi, filtri,
që e marim ne prej botës pa kufi, prej inteligjencës pa kufizume. Edhe në varë tash ne, a shtim elemente pozitive, a negative në. Shka me ndani? Njëmbe. Shka ndodhë? Shka lejë me futë? Pozitive. Pozitive. E tash. Sa ma pozitive që futët, kjo rritë. Rritë e sukses. Shka ndodhë nëse fusim? Negative, zvoglohet. Zvoglohet. Kjo zvoglohet edhe shka? Shkatrohet. Se cili përmesh e kako? Po më varet që ka futë, mrenda. E tash. A e kemi një kulturën e kodit, suksesit që ka me futë mrenda, që ka jo? Se kemi. Se kemi se nuk kemi kulturë të mveshjes tonë me dijet e duhura për me kontrolu shëndetin e futjes mrenda të elementit. Shemë. Sotë në nxesë, a i patë atë grunë që pojke edhe të vodhe palaqinkën. A i patë pjatët që ishin në rëndë, në fillim. Pre ke pjatën e reagojke. Reagojke me nervosë. A e kishte presion në vesë duke me bo edhe vezëve palaqinkën. Po? A nuk e shifte se masin i ka vnuk të pjatët, do vëndu me marë pjatën. Dhe me vazhdova të tje. A dhe kërë kjo këtë në petë, mësi prekët me nervoz, e ishtë në nërvoz me të vetë. Edhe ishtë njëri negativ. Edhe më shka po, na? Ma lërë. Na letë vot, i së pëdu. Shka po më vinë vot e të tuja. Na letë vot. Po. Ndash kështu. As palaqinën së më duhet. Negative. Se, nëse unë i lejoj tash ato vot që i ka bom energji negativë, unë mi shtim barë. Shkoj seminar. Bet në banjë. Po dhe në redë vot që më duhet. Shkoj në shpinë bojve. Negative! Kisha ngrë, kisha me të pabukë, si du? Se, e futë keqën. Hajde ato se kom kur gjo, ndresh pa ku. A më nërën? E kom nërën. A ka lidhje ma të fortë se sa fëmija me nërën? Të dhe veç i ka nërën e ime. Tash, unë e së në ndryshojme. Parë moshën të dhe veçara, kini me person të dhe veçara familje. Që folë për muhabetet e të kalumën, këti ma në men, digitërën. Prap të jetë. Po, mirë po për mu, që kryesisht janë jo kujtimet mira për mu, edhe unë, qka bëj? Bëj distanci gjenike, qka? Folë nëna, këtu më hinë, këtu më dekë. Kur vjetë e unë shpinë, thëmë shqipe, ta është dilën, këta më knaqë, drejka, këta, ankesa për gojemi nuk du. E mdoj se regu, dhe tash, ka për tash mua në kujti, shkaj kujtojt së ankesh, e përpil, se, dini një reakcionit tim, më nëvi që e vojnë nalë, se, zdu mrena në familën të me në energji negativë, rrethin të. A petë, harrat, tët, nalë. Ku shkon shpi, me blomë në vokële, e tërmë të, e qënë telefonën të taktim u knaqëm. Po knaqëm se s'ka përgojem, s'ka ankesa. Që është mu knash mu ka përgojim dhe ankesë? A o ka knatësi? A lene se më bënë dëmë? Do të thëtë edhe me pas të avërë, nuk është e mundër e mësë me ndashë. Nuk është e mundër mësë me ndashë familjen timo. Emocioni eksistënë, mu se përzi emocioni. Më pengonë në botë të jetë një. Edhe thëmë, distancë higienike. A po me në vesh? E tash, temi jam njësë në seminarë, në gynë energji. E ta se lo, si e unë i bëj presion të ashtypje, e bëj pykje, pa, s'kom kod drëg. Po mërë vesh, filon, qka? Në anku, se një, dy më anku, po më dhejmë, tu po më dhejmë, aty, edhe u po më dhejmë. Ama, po qyri, qysh me qu, punën më nërë. E në kuptu, a ne qka themi? Së mund, rëmë, ajë s'po mërë vesh, jo, be, ti se të mërë vesh, s'ka lidhje.
Unë jetëm njëzve, o, mës i thyrë në gjarje, po promovon në gjarje, nuk e dalën fjarën ftesë dhe promovim. Promovim është, mi thonë shife, ka me prezentu një Zoran Vitanov. Kush është me Zoran Vitanov? Por ato është pifa një. Është njëri që kur da të gjënë, ndryshon gjithë shka. A është e vërtit, a mos më rajtë shka. Ti tash e promovon një lion. Thu, është një këtim agrofë si kush është? A be është një njëri që pri marginave e ka ble një voni banane, e tash është karriera tit. Në tregon mehanizmin, platformën, biznesin, që është arrijet dhejt e suksesin. Hajtë në dëgjo se dash një zoti unë me qenë, edhe unë s'kom ndërmen, mos me përcjellate. Qka të thotë se du me mëri suksesin e për 3 vjetë, 4, për 2 vjetë, unë e shërë vetëm, sukseshëm. Edhe një thotë, që i sa shoku shë është ajë? Nëse tu hajtë në struk, kime në gjurë seminar, të du në kumik për shkollës, këtë do me këtë në shkollë. Plus du të me dhënë edhe 4 atërë. Plus du të me dhe më buzi. Dikush, do vënë transportin. Po, thotë, du seminar. E thotë, ka kanë ma shpëllot të ujë. Nuk vjenë. Ta shju lejone, me formële ju i të komunikimit, dhele që se nuk e sugjeroni, teqin, shka është e karriera 2, karriera 3, shka është? 4, 5, dhe shka thotë Mike Milleri me për karriera 1? 5, 6, thotë unëshim për maca qenë. Pse, po vetruni, a e shka unë e ku petash? Se në tje univerzë e shumë e madhe, s'ka, a di shka për ju fre? Kret univerzi do me ju e qenë sukseshëm, kur ju e kërkoni ama kur e bani hizmetit. Kur jeni kur, në sinkron, kur jeni frekuenca, kur jeni rezonancën e universit. Thotë Joe Dispenza, në placebo efekt, në placebo efekt po, thotë ura në mes dëshirës, kërkesës dhe realizimit, do vetëm tut me ka dalë, thotë në bevedalë për mes urës. Ura. Thotë atje, nuk ka kufi për kreacion. Nuk ka kufi për kreacion. Këtu e këtë filozofin Konfucje, kër e kanë pyet, kur është nivelli më i lartë i arritjes e mendjes njeriu? Thotë, kur gjë s'ka më punu, a gjithçka ka më qenë punu. Pse? Pse paraprakisht është bo kreacion. Edhe thotë, bohu qili dhe u bo, bohu toka dhe u bo, bohu detrat dhe u bo. Êshtë kreacion i pa fund. Edhe tash ne, egziston ande i urës, kreacioni që shka duhen në këtë jetë. Ati e bëhat kreacion edhe vjenë në këtë jetë, edhe mujnat atë urë me kalu, vetëm zdo pse, pse kom dembelive, së den të vlejt dhe më frejt, zdo e marrë një për me tërë. Zdo me investu në vetë vetëm, zdo me shku në seminar. Nëse bëhet, ty ishi mirë, nëse zbëhet, bëhet edhe për karjerën. A në të kuptu të është. Ba, dëshirë me pas të thellë, dhe me pas të theksume, unë kjo do të amëri. E tash dikush, përmes diagrami tjetër, përmes shemës tjetër, dikush, thot ati shka, për provoj, bëhet, mirë, zbohët, e tash, ligji i mbjeles dhe i kores, a ka për provojt? Hajt të provojt apo dhe? Hajt të provojt apo bohët? Ti e provojt, ama... Shka thotë universit? Kë vishë për provojt, kur gjo nuk të të fëtënë. Andaj në pipojmë këtë seminarën me kuptu se arritet i kini shuplak dorës, a më du të me qenë theksume, me futën kokë, vendimin edhe me kërku prej kreacionit pa fund, ajo më realizu të të. Edhe është mehanizëm shumë i thjeshtë. A disa e thjeshtë është. Po që është së është e thjeshtë edhe afer dorës, që është lërë? Pse është ashtë afer, është ashtë lërë? Moment i klikim, të? Klik, që të të bo? Këtë, që të bo? Këtë, që të bo? Këtë. Edhe kretë që ka keni dëgjuju këtu dytit, janë realiteta jo. Platforma eksistan,
Edhe është shumë mirë që se me qenë platformë e vogël, me tjetër energji, me tjetër fokus, me tjetër kërkesë universit jep çata që kërkon. A më çon platforma e madhe dhe mund të çon shumë karriera, a vëshoni kërkesën. Mirpo, nëse vetë e kombo, edhe jam serioz, edhe kërkoj. Mund nesërmën e kryer ja bëj hyzmetin asaj punë. Prandaj ka lind ky seminar, prandaj ka lind seminare të tjera, prandaj ka ndodha ajo hapësira që i bën shkup që organizuar. Pse? Qyshi, e që projujen po ashtu karjerat larta, e kërkon me bo kreacion tjetër. Se diri të teqi, diri të karjerat te, kom dit me mush. Ama për te të nishin, duhet mës. Edhe në ta është kërkoj qare, me bo këtë kusha qare. Te kusha? Te vetje. A kretë kushtet dhe në kryume? Nisë është dhe te. Ka dy kufi që njerëzit nuk e lënë me lëviz. Dhe ato janë të lidhur me frikën. Frika është armiku më i madh i njerëzit. Është frika nga dështimi. Nga dështimi. Dhe kjo është kufiri i epër. Kufiri i epër. Edhe kufiri i poshtëm është i dështimi, që gëjë më suksesit, është frika, dështimi është më sukses. Frika nga refuzimi. Thomas Edison, në keni dhe gjuhë për Thomas Edison? Po? A keni dhe gjuhë për Michael Jordan? A keni dhe gjuhë për këta... për... futbolin amerikan, për ta bejsbolistat, rrë të gjuhë. Ata e në botë popularizu, basi që kanë dështu shumë dhe. Michael Jordan ma shumë ka dështu ndeshje, se kondën e fundë zësa që ka fitu. Mi pajës është frigu dështimin, a e ka marrë përgjësin. Ba, kër e kanë bëhet time out, edhe në marrë është për strategjina, e s'ka thonë smojone! Unë e vëjë. Edhe s'ka thonë, e shka nëse nuk e ja. S'ka me ndu. Ko? E ka marë. Edhe kur ka dështu, okej. Okay. Unë më dështu. A shka nëse e qëllëj? Kanda është Michael Jordan. Kur ka pyt një trener që shumë i fort i baseballin. Emrin, nuk më kujtohet emrin. E ka unë ndeshen, ekipa ka qenë parkës, e ka unë ndeshen, e ka unë njohë për ndeshen, njohë, më s'ka doj kohë, në që. Të të mëhënu, pse, ajë nuk e shef si loj, 23, një orë, zdi sa të gjatë, e? Po, po e shef në dimenzion pa kufi. Të të jo, po ati që ka ndohë, të më thonë, unë e vazhë me shfitoj, me një stas më shmundal orë. Marej ora, undaj, minuta, rada dhe tash me puna që e rezultat. Tho t'jo në kumba, tho t'me që ka një kohë. U kry puna. Për ata se existat më sukses. Edisoni, sa eksperimente ka dështu, që më arë djerite, të zbulimit që, a mos është shpjegu, e ka thy këtë barierë. Edhe kjo barierë, i ka mundcu njerëzimit me jetu në dritë. Po, 15 minuta me nërë korektit, ju merë halli. A e ka ndodhë me? Po. E tash, kjo është zona e rahatis, ku jënë 99% njerëz e fatkecish. A disponojnë vetëm me 1% kapitalit asetë. Botnore. Frika nga refuzimi. Qka ka me thonë aj? Për mund. Po që unë pëthëm miliarder, shka të dole të unë? Shka të dole të unë? Unë pëthëm ka me po miliarder. Unë pëthëm se ka me po këtë punë. Hajtë edhe ti, po jo s'po du. Punë madhe, s'po da, s'po da. Me zërë s'ka. Ama ti s'kem po po. Okej, okay, nashta po mashtrej. Nuk e di, e cakton ato. Zoti, unë e virës e shohë. Ti shka je? Ti e të shtak? Idiot!
Në ta shumë me një idioti ma prish mu qëllimin tim. Se e parasysh, unë s'du qëtu me qënë. Unë du me qënë qëtu. 1% me disponu me 99% ose mu shëshmu me 99% të kapitalit. Me një që e disponu. Ama këtu është shka liria plot. Nuk o vetëm liri, mësë me bo kur gjo. Liri me bo, shka ti dënë, me këtë dënë, ku dënë. Po, është liri me lecu shka dënë. është liri me hargju për shka dënë. Është liri me i plëcu dëshirat që i përcakton lumëturim një. Qëfar liri është, a i ka ndodhë me bledi shka mësë me këshu qmini? Pa, ka autodevalvim matë madhë. Do më për me bledi që ose në mu mësë e këtën qmini. Mësë bërë e këshu qminin, më ndaj e bledi. A keni mendu sa e autodevalvoni vetë vetën, sa e përruni vetë vetën? E unë ata, unë e kumë pa, po s'kumë pa shka në bo. Edhe nëse se dëna gjendje, shka kërkëm? Kërkëm gjendje të liris. Njerës që qënë të pasur, nuk e shikoj, qmimin. Njerën ato që ju përqenë, mund tjetë një majis një dolar. I përqenë e se këshu qmimin. Mund tjetë 1.000 dolar e, e merë. Që të kompleksi. Mas njërë 200 euro e në patikat mirë. Jënë original. Mund të posë më përqy, veç që 200 euro, ta shtetë ta kryon, ta kryon shmimi ty kriterin. E jo, njërë i pasëm që s'ka është dilema, që se këqyrë shmimi. Qka i përqen që ta e merë? Dhe më thonë, ka liri qka, zgjeles. Trur e ka, kur blenë vetur, a blenë në bas të shijes e dëshirës, apo banë në bas të asaj saj në gjithë. Kush ka blenë për jush vetur në bas shijes? Sa, 20 leqare? Sa me të sa vjetë? A, qatë ka përqy? Okej. Okay. Sejti se ki tyra pa kufi. Pa kufi. A kështë me bletë vetu? Me miliarde. A kështë me bletë vetu? A kështë me bletë njëtë? Jo. Ti, jo, jo. Se me bletë që ajo që thashtu me. E marë që ato që mu përqenë. Ashtë i përqenë. Okej, okay, është i përcaktuar, s'ka lidhje. Pra në tresi thot, njës të pasur blenë vetura 3-4 vjeqare, dvorë thot blenë vetura 3. E ka filozofin atë. Po du më thonë, e blenë, a është praktik. Mi po e blenë që atë që i përqenë. Ma isë një dolar. E blenë se i përqenë. Nuk mirët me... A ma të me ati knaqët. A kuptar? E ka lirin e plotë. E ka kujtu... ti Bill Gatesit me marë jak, di, përve 1 miliard. 1.2. 1.2 miliard me energji kozmike, me zdi qka me... Po. A truni i padishtë që e mush, që komentojnë të ashti, komentë në Facebook, sa të përë mirë dhe ke prea, sa e të përshet vakcina, që të ashtë truni qka, që qka e mushet. Përshet vakcina. Përshet vakcina. E tash, Gjurgjesi ose ka vakcina. Intervista e Grusti, të regonë qysh, nëse e thirë në debat, themi për kirurgi, a i së është kirurg? Po e thirë në debat, e ki një mujtë ditë, ko, a i për një mujtë ditë, që është le dëzënë për kirurgi, se ka vakcina e lezimit shpejt, sa kur delë në debat, a i kirurg në do këtë i vogël. Tash, kyp i vogërsizve, ku më njët atje për Mohavës, 300 malkum të me Mohavës atje zdi, po, po s'ky, i shetë ka shqit vakcina. Edhe për i sali pra ki lezu, jo thot, moti s'ku më lezu, gjatë Ramazani dhe asës, ku më zi, për s'ku më anë që përpi. Po të ashti, do me komentu ti një njën që vazhdimisht botën e kanë ndryshu, ati e mendim për te. Edhe kur bje me flejt, e mendon, që ashtu, e tash, nëse sfrejmë këto barierë, po shka se më kanë thonë, me dimë ali, shka, i lepo, ata që se më kanë thonë, mund kanë shku i kanë thonë ti, se në qashi ku i shi aty, ta se më kanë thonë, mund direkt, kanë shku me mësit. Me mësit ka të onash, po, ku shka i ka punë të aktivi, a ka livri, shka të bo, po bo, me vërtet, që ku i kiri. Bile edhe tash në pysin për sukses e njëse pysin direkt, në nëmë hajtë tash ka gjithë në shumë si të bërë në sukses shumë, pysin, qka i ka pun taj, e ti që i ka mirë, po hajtë prej
Burimit. Mos po rënë kë. Po dal ta kshirë se kë po. Kaj ka fund ma dlekësu, si na i mura se mu. Ka qëllu i fjule. Kaj ka po po. Po po po. Po po po, që kështu? A, mu, a, sa më bëhet por mu? A që pysin, unë jam gas ma shumë. Unë e mushi jam ma shumë. Më edhe ma shumë. Më edhe ma shumë. Më edhe ma shumë. Se, ja pa drenalin me vetës. Edhe ma tepës. E kemi qërë. Edhe kjo është. Edhe gjatë rukëtimit tim për karjerën të të. Këm pas momente të ndryshme, sfidave të ndryshme. Më kanë thonë skim, piramid. Në fillim ju më përla. Së është, është, anë e këtëna, ma zërë. Lejë shëtë e po. Ik. Jo, ose ik, ose ta shë kësë, okej. A ti shka? Nëse është, nëse trego ma shka është, do është sa unë jam gabi. Trego ma. Po. Ose është ullë, person më ka dhonë përgjigje absurde. A bëjde? Po, po. Unë i kom thonë, jo, unë e kom vendosë, kjo është punë e kryme. Shoshnija, antartë familjes, njës të ndryshëm, konfort për fotografinë e madhe. Unë nuk kom ditë se kene marrë dhe të blockchain teknologjia. Nisa marrë veshën për blockchain teknologjia. Sa të nga telefon. Qa është marrë veshën? A më musë më interesën? Aja ka me pru pare në konto, pare ti marrë veshën. Shumë është të tje. Po po, unë se kom ditë se kom e këty në akcione, ku kime fillu? Asë, me pas kuj qka është akcion, letra me vlerë, ku më di kësha me do në letër e arë, me arë. Se di, letër me vlerë. Tama. Që ta është po vjenë? Se di, ama e di, qka dënë? Qenja ime, edhe e di mehanizme, e ta është të tregojnë qka. A është e mundun, një person që e kërkon suksesin në mënyrë të ndershme. Mënyrë të ndershme. A mundet me njërë platforme pa ndershme ndorë? Jo. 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 Se kërkesa është, kërkesa është, a është univers, a është zilësia pa ndershme? Jo. Univers, a është pa ndershme? Jo. Jo. Për ti e kërkon aty, e dhe të vjetë. Allah dhe me haroni së përzirë. Pësë? Po jo, nuk mundet ti me kërku. Qëre, nëse e kërkon i kriminalin vjetë. Po. Shka të kërkon që atë vjetë? Po nëse kërkon ti zgjidhjen e rregull ku tek e fundit paguhet edhe tatimi, po, ajo ty vjen, nuk është e mundur me ta në platformë e kalbur, nëse ti ke pas kërkesat për diçka të rregull. Ska diskutim, edhe logjika është e thjeshtë. Çka është kjo? Bashkësia harxhuese. Okej. Konsumatori harxhon. Trektari jetë me gjithë qefë provizionet, një pjesë e provizionet i metet kompanijës. Mirë, po më rritë kompanija duhet pare. A duhet pare po? Për kuj për mledhë? Për mledhë prej shejikave, për mledhë për bankave, po kërkën për mledhë, po më thëtë hajtë të ndërtojtë. Uuu, me nëzi po presme. Pse? Nuk e kom problem punën, nuk e kom problem sfidën, nuk e kom problem dëshirën në marë pjesë me zhvillu të diçka universale, të madhe. Globale. Unë problem e kam nëse më shtime po punë të vogle. Punë të vogla si du, në hodë me mbjetë topa, s'du. Kamo për qësi punë, hajde, i përvjeni ma, edhe e krymë punë. Edhe ma ka dhënë ato, atash du të marrë dhe është doktori shkencave të ekonomis, që ka doktoru me nëjë sektor të ekonomis, ajme më tregu se maj volt nuk bënë punë. Se marrë parasyqeqë, ju tregova atje, me dalën debat me doktorin e shkencave të ekonomis, unë e humbi duelin kashi njerëzve që të dëgjojnë. Për shkak se kanë edukatën e kërkesës. A e dini pëse dikush e fiqmen dhe të botë premier? A e dini? Së gudzon. Jo, që ata e lypë. Ata tjerë se lypin e kërkon edhe e përzot. Ajo është sindromi politikës. Thot, zot, të lutëm në mbo premier. Kriminist. Edhe e bërë zotë. Masë në e thotë, unë me zotin ortak, shka për thëmë zotë, e përë. Masë në diku një moment, kër ullet e më kari, dhe në urdanë, kryet punë. A urdanë, thotë, vetë zotë jërë. Edhe në qatë moment, shka në rrugë. Ti qatë një momentë, masë në shka në rrugë e burgët është.
Shkon, marrë mua veti, pse? Njerë lutët Zotit, mas e thot unë jam ortak, mas e thot vetë Zotit jam unë. Harron se univerzi i ka regullat e veta. E veta. Po. Edhe marrën mua veti, atë, shka dhoni thuni, që kjo regullat. Ai kërkesën e ka plëcu, ama në fund, me mendjen e vetë, e shkatër. Edhe që kjo është regulla e sukses. Edhe nuk ka tjetër regull. A është e thjesht? A është e thjesht? Paramendoni ju në kokën e juj, emocionin, vizionin, imaginatën, e asa që dëni me mri. Edhe kultivoni që atë, realizohet 100%. 100%. Vizatoni personin që do me pas partner tjetës. 100% ka marrë. Ama problemi është se ne nuk dim shka domë. Njerëz, nuk di, është haotik. A i grimore e pyt njerë njërë, si je, mirë, iq. Shka e të bo, kur gjo, ku po shkon se di. E këti pa, urit e në kafe, i vjen të shkamare e prejtë, qka të marrë, qka të pa, nuk di shka përdo. Edhe në fund të hajdi, më shumë. Edhe një kafe. Nuk ka koncept që ka më shtinë barë. E tash, nëse tokën e keni ndjelë, edhe keni qitë thartin lullës, farës që keni ndjelë, që ka ndonë? Thartin dhe. E tash, organizmi është funksional, është perfekt me miliarda funksionë. Nëse për një herë, që ka ndonë? Shkatron, sistemi, që e tash? Nëse te e putë hemi, që ka ndonë? Helmojsh. A që ka bojmë, e? Helmojmi. Për ditë helmojmë. Për ditë, kapa, kapa. Televizioni, këmë tha, asociacion me njerës që më po iki për asaj, se kom kur gjotë palacin, ka 5 minut dhe si më prit, e li e moment dhejt me ndiket, me të më të shurdu, me të regu se që ishë nuk bërë platformë. Si këtë e rritë, për duke, s'po kam nevoj për ty. E ju tash e ndëgjoni, shka ndo, do induksioni edhe me shpiri. Dhe u krypuna. Do të thotë, kur ju e dini se me zehër e prishni suksesin e juj, qka du të me bërë? Mos me leju atë punë. Besimi të arritjet e juja e vendosë dhe zhvendosë situatë. Nëse se kini besimin e fortë, unë për shembull, abe se këti që shumë ju thonë, ka fortë që mundet me mlarë mu, ka fortë, mirë po mlarë fizikisht. A me shpirti, a ma mentalisht, do më dhërë, nuk është e mundur. Për shemu, për me qenë në këtë seminar, ndodhën disa sfida. A unë jam këtu. Ska nevoj ishë mi shpjegu, a ndodhën sfida. Pse? Pse të në dinë, edhe familja i në dinë, se për parësi unë e kam, po, seminar. Vëtëm duhet me qenë shëndetin, vijën e 51%, edhe unë me përvedimin me qenë këtë. Edhe ajë nuk diskutohet e ka me qenë unë këtu. Diskutohet në punë tjere. Punë tjere në qështë diskutabile, a me qenë shpe, a ka me qenë unë në këtë vend dhe në atë vend. A më nuk diskutohet prezenca, pse? Ajo prioritet. Hajde të qitin të vetë vetë. Ju që jeni këtu, në atë poshtë i kime dhonë prioritet. A ma ta që si janë këtu? Në platforma është ideale, e kini mehanizmin në tru, shumë thjeshtë. Topi i vogën, topi i vogën, e sugjeron, topin e madhë, fa kufi, edhe realizohet. Në bilët, kultivohet procesin vete që univers. Edhe bëhet në qatë proces, ju, bëhet, pa dyshime, vazhdimisht është zekë. Po, pa në dëgjoni diken, pas ka shku dikush në Gjermanije, ka shku atë video në vitit 2006, 2004, s'po di, që këshyri një shka përdo. Po me di unë, doktor i shkjecave të ekonomisë, a shka përdi unë kush është. Po vazhdojmë, kompanija po 6-8-8-8-8, pjatër kur ka dalë ajo, a i krip, ju në ndit karierat. E dikush që oftof, kush i ka faj? Dhe s'ka... Ska tjetër dilema. Vesh të shofa e i përbushëm krejt,
Matt Dillenburg. Cili është ylli, ose cili është trupi, që më shumë t'i emiton energji, në gjithësi? Mendja. Trupi, në gjithësi, thash. Dielli. Dielli funksionon përmes emitimit, a ju ka fruti kush në gjithës metë e dielli? Si vohet e asajtë të dielli. Ka ndohë. Eta, nëse këto trulli, toka, a ka ndodhë në njerë dili me kallë tokën? Me kallë një shkanë tokën? Po. Kur? Në Australi. Kur, kur, jo ku? Në vendë. Në Australi. Në nëzëtësia e dili që e nëzëtë tokën, sa da me, dhe hënë, qatë sa ka temperaturë? As njerë nuk e dikë, po që se nuk ka, po ka një gasë. Koncentrim të rejzeve. Tesa s'ka lup. Tesa s'ka fokus. Nëse në tokë paracitet pashyre, që i tërheq rejzet. Atër ka. Që trupi maj forti, që në gjërë energji, nuk dje, për tesa nuk fokusohet energji. Shka dhe kjo për ju? Kur vendosit teqen, lupën. Nuk e më gjvendos kur gjo, e vënoj lupën e ve, fokusin e kam aty. Dhe nuk lehe kur gjo me më gjvendos. Pun që i kam rutini kry, po, ama tankohen. Njëm në pun, themi, 8 orë, e kam punën ti me rutin, ama në tru, vazhdimisht e shti, qka? Teqen. E me ndojrë atë asaj, strategjisë. E kry në është ta punën, po, jem të teqen. Se punë të juja në rutinë, aty ku punonit. A ka diku që punon e ka rutinë punë? Po. E ka autopilot. Ama trurin ndërkohë e mbush. Vetëm fokusi. Fokusi me një sukses të caktum. E vlen efektin e djegjes. Ose e vlen suksesin. Suksesin. Të thot, e kom jel, jo fokusu ajo. Me shurrojt, e ujti, edhe mendojt tanë konë dhe paramendojt qëfar drumi do të ujti, qëfar mali do të ujti. Do të thot, nëse për gjilin blenë kjo, pra më do për nesa ti. Energjia jonë është e madhe, a me fokusuj dhe i gjasem. Nëse unë e po fokusuj. Edhe, dalë pri zonës rahatis, kjo zonë rahatis, kjo zonë aliris. Edhe me atë fokus, qëllimive të mija, kom kujdes, për kodin që lejoj energjitë pozitive apo negative, mendimit pozitive apo negative që në brenda, që është për shëndetin e familjes, për shëndetin e përgjithshëm për suksesin, atëherë çka ndodhë? Atëherë unë qatë fokus për të arritë djegjen ose për të arritë efektin e energjisë, kom kujdes çfarë mendimi fusë për bimë të. Edhe kur zgjohë me çfarë mendimi zgjohë, edhe nëse është negativ se njërë gjithmonë nuk është i disponut, po, i thot ish, ik, edhe lupë me njërë pozitivë. Se jo vazhdimisht neve nësulmonë, jo gjithmonë në vjenë pozitivje, nësulmonë demonat, e po ti kure ki kontrolën, e lërgëm. Edhe nëse e bëni këtë proces, platforma është, mentorat i kini, nxarjet i kini, regushmëria, për cëllë rrugën e mentorit, uspëdi, qka krejt duhet me bota që universi për ju, që me qenë karjera të tjetë? Qka duhet me bota? Platforma, po, metodat e punës që e ku janë, e kini ju ka donë zoti me tru gjitha, shëndetin krejt ju ka donë, po, e kini vizionin krejt i kini, unë se di qka duhet tjetër, di di kush e ju ka donë ma shumë, mundësi. Shërtur do të mjë vejë dhe nësit të që kjeve. Shërptorin, qka ti kërkon që atë e realizën? Bezoni, qka ti kërkon? Edhe kjo funksionon. Bezoni fuqia e nëmbetimit, bezoni Brian Tracy, bezoni kret autor. Kjo funksionon njërë për krymën. Vetëm se, dikush e spjegon gjysma e trumit është kjo, gjysma tjetër, jo. Brian Tracy thot topi madhë është nëmbetimit. I vogli është vetimit. Vetimit. Mi po vedia pa tjetër duhet me fut
mendimi këto dhe realizohet. Nësë është i negativ, edhe rezultati është negativ. Kaj ka përmbush nevojët e juja këtë seminar, vetëm këju e thërmë, se seminari kyç, gjdo në gjarë e shkërënësi, po seminari kyç, që do të etablon, do të vendos, do të fut të medin në biznesit juj, po është seminari i strunës. Pse? Për shkak se në dy ditë koncentrohet qka? Dija kretë që duhet shkërë në thërësi dhe në gjërësi. Gjdo pyjtë e juj ma mërmendja se ka marë përgjigje në të dy ditë. A është e vërteta jo? E keni fotografinë e madhe, e ta që ljudhë dishka. Kretë këtë energi që e keni. Bot, e dhe jutë, mi uzbras, në përbendit e juja, Shkop, Dibër, Prishtin, Perizaj, për ku do që jeni? Pa i kuj është? A ti shka ndovë? Si një balon që është një fry, një gjyrfon edhe, është problem. Nëse ju i lejoni, është problemi ju. Nëse ju lejoni me randikimin e masës, është problemi ju. Për cilë është misioni? E ju, ne me ndryshua që shri. A jo me randikimin e, pra Eva do t'ju folë. Eva do t'ju folë, se da shtë atë Eva le, se ta folë në më ha. Do t'ju folë. Folë, Eva. Ma dhe kjo qenë ka rëndë, parinë e kjo punë. Ajo është e juja. Në po e keni gjitha parametrat, i keni gjitha informacionet që me esë për para. E shrydzut, e shrydzut. Se shrydzut e juja është. Lesë ka me qenë, ka sfida, kjo është rruga, vetëm po një pytja javle. Nëse me tonë e si javle, ti grajnë punës, edhe në gjërë në arshme që besoj të ndodhë mas treja vetë. Nëse keni qenë vetë, dhe mi qenë veti 3, veti 4, veti 5. Nëse i keni qenë veti 5, dhe të marrë veti 10. Keni qenë veti 10, dhe të marrë veti 20. Pse? Përshkak se, nëse ju bëjt është një pytje, cili për është kishë pas dëshirë me pas dhe njëri i plus, kretë që një dorë. Hajtë ashtë? A pëshe? Ta shka du të fokusin? Shqipë, isha me një seminar, në mërë nuk di, hyna, pa men, dola me men. E ndryshe, se ne tojmë hyna me men, dola pa men. Hyna me pa men, dola, është diçka jashtëzakonshme. Ate duhesh me përjetu, s'mu me ta sfiku. Do të bëhet këtë dit le gjithë shka. Hetë prej tash po të regoj, u krypume. Edhe numër, edhe bëhet lista, edhe u krypume. Që atë du të me boje. Pse? Du të me mendu nesër, po, për hapin, du të mendu për atë që të ndohë desë, për apën që e mërë njësër. E tash, me shka du të me ushqy tash në trunin për me pas shumë njërës këtë? Shka du me bëhet qëtu me shërtoni? Me sugjeru, unë e nëstru kësa, kësa vete? 100. Ju e zinë, në shka? Edhe nëse bëni atë, shka bën shërtoni? Për si cilën punë funksionat, ama është e thjesht, vetëm du të me të kujtu. Nëse do një me pasë në seminar, shka? Punon? Fokusit për qatë punë, të punë në strukë në pasë ka është një vazhdimisht e punën. Në valen bjedh edhe 2 javë, 3 javë e punën. Kush prezenton në strukë njërës dhe ti? Qetër kush. Ata kanarë, jo në Feriza, jo në Prishtin, jo në vendet të ndryshme, kanarë në për në gjarje. Edhe ata kanë marë fotografinë e përgjithshme, fizisit, edhe i bini këtu, shka bojnë ata masë këtë seminarë? Seminarë për kush? Dhe që ashtu? Ju në djeli, suksesin. Aja ma dhe shumohet ma të tje, aja tjeta shumohet ma të tje, dhe për një drunit bëhet malë. Edhe u krypume. Ama duhet, fokus, tamam, e dini planin që ka dëndohet, dhe vetëm ato të të mërëvecu. Kretë që ka të folim është, e tepë. Okej? Okay? Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Okej. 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 Okej.